Si jeni? Nga jeni? Nga Tepelena. Respekte Tepelena. Një përshëndetje veçantë shkon për Dajanën. Po sa po të këndoja? Për Dajanën kemi ardhur këtu tani. Mirë, kaloja pa kufje se do t'i këndoj Tepelenën, do t'ja këndoj. Shumë faleminderit për intervistën. Patjetër. Po prito, prito, Ule, prito. Patjetër. Do t'i flasësh Dajanës, patjetër, po ja. Alo, mirëmbrëma. Përshëndetje Dajana, një përshëndetje speciale. Mirëmbrëma nga çunat e Tepelenës për ty, je shumë yll. O zemër do këndoj këngën unë, po unë stonoj, po ti do ma mbash një çik ison. Unë stonoj, ë, po ti do ma mbash një çik ison. Koka në Stamboll more. Më dëgjon? E trupi në Janinë. Për mbi Tepelenë. Po jo mos e se di ato, unë di kaq. Ç'ma A kishe shtëpin, shtëpinë moj qaje moj Dajan, Dajan moj qaje vajzërina e qava.